Haydi bas. Çiçeğimi zaten her şey faylamış. Şun koyuyorum ki. Haydi bas ki garası taşına bakırı da çimimi atas batırıya roket palyağın. Çiçekam. Ve. Çiçmeyi ve. Vu. Bani de. Vat varı çiçeğine sen poşet. Çe bu gadansı. Maşım glasa se vu. Ni pul kajti ka ba. Shete. Jo, normal. Nuk ja si pulat e Prishtinës. Vë me violin. Qe, qe... Qe, qe, zjogi. Ngoja, zja Kosove. Ngoja, ngoja, pa zjoti ngoja. Po qar zogi, bre, sa weird je, ja. Po që shje. Ja. Besëm farë se pa ty e kam pa protokollin, as që familje. Veç pak, fa dit na. Të boftë mirë. A, zëti me. Merë më ngoj. Merë një ngoj. Jo, s'duhur, nuk ju. Parë shkryt e ka në ki, merë një ngoj. Më kryetar. Më s'pështime pa be. Më ajni më s'bën be se s'pëdu. Kljut nja. E, zëti. Më s'pështia më ajen. A, po. Pije, pije, ngëke, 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 pije. A të knaci? E, po, shumë e. Vesh për mua bëjnë. Veç për më unë shkojnë fabrikë tine, për besë është atë është rrirë, për të kalët, a e vëqë e një parfoni, ma tha ditë shpirtin. Besë, katastrofë. Që ka më në këtë? Për më kuqë telefoni. Edhe? Veç pak. Ka, pitel një pike kuqë, për më duke për më përgjojnë. Nije, bravo, qëfar dhe... Qësh më i nije, për t'jo këtë din opozita qësh është? Ma që pasin mushtu me mikrofona. Po, bre, ama të është një. Kujdes. Qërë për me Face ID e ka bu. Hajtë të ma, qërë. Ah! Faftyre. O e këm bashka këtë fëmive të vlajë, se kam shumë të haletën. Besët për vinë natët që dy herë për ma qëllin telefonë, mishë me fotografë, adin për bi të fëtyre, për qëllin, qëka këtë tynë e këm bashkë. Hajtë bes. Wow, qëfar po të vetë, jo më rëti për një me e shumë i kao, kretor. Për s'ka me bërë, për shpjet për bajnë. Një e-mail pas ka ardhë, në fakt. Për kujt? Ministria e Bujqësisë, thirrje për aplikim, po thotë. Me marë pare, besa? Po, nga shkruje, a që Freçani, kryetari i komunës Elmit, kërka 12 milion euro për nevojat e komunës, edhe për çka ka nevoj? Dalë, ka dalë, kryetor, presion dhe kriterit këtu që duhet me besë. Qysh me kriterë, po një komush me kriterët, 72% votave kanë. O, ka dalë burë, se nuk ka rëndësi ajo mu, prit një. Ja, ka rëndësi 72% fucking vota i kanë. O, nga, kriterë, nga një herë që ka po thotë se halos e lezova. A në lezë? Po thotë që, për parësi kanë. Qa po thotë? Wow. Qa besë? Wow, ti për najë. Qa mëj? Ha, dhe ma që të besë? Ti e për najzë më në nga, nga. Qka me se ma shumë jetë të këzutë, ti si më ka kretarit komunës? Po, po, super lajmë të më thonë koka shumë. Haj! Nga me vëmendje, do me thonë. Pa? Ministria e Bujqësisë. Pa, e kanë në zyre të rrathje Prishtinës, a djetë në rrathje në zyre. Qa jo? Pa? Në bashkëpunim me komunat e tjera. Pa, të Prishtinë dhe ti, Gjelane, di ma kanë edhe i natë që problem, pa? Po, që ato, jep grante. E qka janë grande? Grantit janë fonde, kryetarë, dhe më thëmë blidhen pare, që të qurë grante. Jep grante për grot, paramendomen për grot për jepin, për grot që merren me bujtësi. Wow, te e për najs, bashkë për juve! Qysh, nuk ka për komuna? Po jo, dhe pos nuk ka rëndësi se ko ka për grot që merren me bujtësi. Shumë mirë, është anyway, do më thonë me... Te e për najsë mëne? Kap shie, shërtaf, kap shie, ka i mjëllë me njëherë. Kap shie, gratë, që gratë e kanë vendin e vetë. Ka dalë, ku e kanë vendin gratë? Në magje. Po, dhe po, se të balje. Balë, po të qesë sytë. Kësabër, dhe tja që kësabër. Veç pak, këshyre se kjo ka obligative. Që qështu, që këshyre? Ja, në kësha heqë. Që nësi si e gjeshte... Që të është si ja e mjëllet, e apëshejën përfshime ambasada e Zvicrës, ambasada Amerikane, edhe ambasada e Gjermanis. Bes, zatë, pak ma shara më bre pak, se për me mu ka përzri krejt. Po, si t'ja qëftë. Hajt, që lëgajtë unë jam budal, vesëm ka për për shpitalit,
Unë jam bodala, spjegama, okay. Mirdita. Mirdita, dhe më dhe gjemë më mendje. Pa. Se cila kumë? Pa. Në bashkëpunim me komunat e tjera. Pa. Duhet ti jetin, ose ti ndonë, pa. Nga 1.300.000... Pa, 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 qka pa? A jetë ngu? Me ja. Në pëse pëm lënë me full, pra? Vëdhe, kështë takë që qafën bes. Për bes, me pas një saj më tërshu, të poshtë e këtën bregore me të marë hazin. Hap, e me të gjunë në bazën. Spjof! Arriva. Bakova. Më falë a zemina. Pëse pëm thua zemina? Më falë bes, e zë, për, se që rështë falë, s'il vë plie, s'il vë plie. S'il vë qy? S'il vë plie. Oh, zot kretar, nga mbre t'lutna, nga mse nuk kam e përserit vetër mo. Pa, pa, pa. Nga me vëmendje, t'lutna. Pa. Po villaj edhe njëherë. Se cila komunë, duke përfshirë këto edhe komunën e Lulmirë, që ty në krye, duhet t'indoni, jeni t'obliguar t'indoni nga 1.300.000 euro për bujtësi. Pa në shumë mirë, i besë. Shumë mirë, kjo këtë komunat tjera, ne ndojnë neve ka 1.300.000 euro. Kjo fantazi! Jo, jo, jo. Jo, ka dalë se dita që jetu më keq kuptu. Te, si kryetari komunës, Lulmiret, bashk me kryetari komunave të tjera, jo duhet i jepni nga 1.300.000 euro. Cilat bashkohen, së bashku në një fond, e pastaj mbikëqyrën nga Ministria Bujqësisë edhe Ambasada Shqipërme nda më lartë. Dhe më thonë, ju jepni. Jo ata juve, po jo atyne. A po kuptar? Qësh me në me ja pare? Po dhe? Qësh me në? 1.300.000. 1.300.000 euro me jap na? E besa, e besa, e mirë, e besa më të më kapë zemra. Më këtë qëkari që më shtërëngun që kështë e besë, qësh me të ratë të pare? Mërë, nësë po thëmë obligative e kështë. Qësh me obligë, e qëka nëse nuk e bajnë? Jo, jo, ajo bohë, duhet më bohë, se e ki obligem për me bohë. Edhe mundet me pas pasoja nësë nuk e bënë. E zotë, edhe mandej qëfar pasoja ka. Qësh me, e në 1.300.000 euro, unë minë shkrua? Jo ti, nuk i nevoj ti me nënshkru, për i nënshkru në bloshe. Pa to dali janë bëgjeti komunës. Po dhe, edhe? Qyshme edhe? Kok, qyshme, në Milana? Aaaa, vaka, djarë. Aaaa, që ma falë bajramit. Ajdan, ajdan, qyshme të ratë pojë në Milana pës. A, paska, dan. Ajdan, bajramit, nan. Ai nana, që me arimin e mëltër e të pare, mi nana! Ku kena me nasi komun? Ku kena me nasi komun? Ku kena me nasi komun? O, ki gjen e ki jo kryetarë dhe nuk janë qatë shumë pare, more, 33 milion i ki krejt! Ku kësa? Kja, i ki 33 milion krejt, 1.300.000 kimi e, qka të një? O, ku e bet, 33 milion janë këtu, 1.300.000 mesin, oj pes, oj pes! Që shka kanë vlak të amazatet e hamamit? Pse s'pëna lejnë dhe me qallu vet, me qakullu pare, që shkina qakullu gjith? Hajdi në 20.000 euro s'pe ka problem i van! Po, zana, po te më mëshu! Valdoj, kryetar karakteri kështu, apër një meko. Që jenë pare të tua, jenë pare të komunët. Që shumë 1.300.000 java në pozitës? S'ki mja jep opozitës, ja u jep individve që vinë me apliku. Po kja si me ta që njëzë e për shpis? Që shë vinë, dhjenë qështë, dhjenë një ale dhe kësë, dhjenë një ale për dhe kësë, dhjenë një ale me vështë, dhjenë një ale a kësë, dhjenë kërë, dhjenë vilë, dhjenë bashloj fa para komunës. Bojt, kujna bojt? 1.300.000 mi qënë lëp! Lëp dele! Që të lashtë? Që s'ja nërbasi? Okej, okej, budal, a dënë me ta pru një kafe? Një gotë hele, ma ka? Jo, s'ka qëllu. Thërë me kabinetin. Okej. Kë njëri nuk është nërmal, si dorej, nuk është. Pse qka, i vëlla bashkë nërmal është. E ke përvu na i herë. O, ka dalë, ka dalë, oj, ekstra. Je, ti ka dalë se ti dy lesa glomë. Edhe? Lëmjaj për viti. Sa ta koti në kohë. Ani, hajtë, hajtë shkojnë mëna, se da shto për thirë. Po, shumë zëksesa, kënaqo. Alo, Zymer, ku je? Ku? O ku ku burë ju, ju normal nuk jeni, asnjë.
Var. Kretorët qka u bo, a kanë dydhër ndë një gjëa? Të merë. Pse qka u bo? Kupku, mësë dikë limoni. Qa jazoni se s'pë du me një makarë. Ish. Jaj shodha. Ha bëse ka vakt me deka i djallë, bëjri jeshtë, ka vakt, hala se ka kalu pusërët e për përtetit, ka vakt! A një qka o bo, bro? Qysh me qka o pa, varë qysh me qka o pa? Janë ba ministria bashkë me ambasadat, po dhe me fanimin të komunën! E valohi ata vish mutin, munën me ta hongre kështë shklëp, shklëp, për te artë në shënje për ta o profesor, në kukë ti mon, ti giganti! Gojënda, veç ti mi didhim të shokët e bashkët, veç ti! Pa, dhe këna mi aja pato një milion e 300.000. Veçadin, fermerve, LDK, LVVV, AK, PDK. Pa, ani se... S'kam votus, u t'biti kam kolera. Pa, kjo pune mirë është, kretor, se ma spori rritet ekonomia, pënsyve njerëzit, edhe zvëgljive tepshi. Pa, kush ta din, në varë, kush ta din për fare me njerës, kush? Pa, ta dio në mëre, është dera në qëtë. Pa, shkarkima, pa, shkarkima, mas bajramit. Kljutna, ma që shmoj, ma! Për, si e ti veç është rejtë, ata dish! Skareza, skareza, skareza! Ha? Kjetar! Dje jasht! Jasht! Hec! Jasht! Hec, ljep! Shumë vëtë e mira kishe ba. Si e në të minja të publja i ka bo. Ani dhe, pula jote. Kretor, a dhe në me ta dhoni së per i dhej? A dhe, a dhe? Muroti, kretori i ka ljumë dhe me thonë që shi ka bodë që si farë gronë të shë që shtë. Për që si informacione kam nevoje dreqë, atë ka lëzëm, hajde, kaj? Mas pori, pi morëm na pi mlidhën dhe grotë të të mahozës, edhe aplikujna për gronëte, e fitujna gronëte të na, i edhe në që atë, i morëm ka 20.000 eurë, tira ty t'i dhe unë kesh, t'i binjat mlujna me kesh. Kërkanan! Kërkështë hangrë kaj! Kljum, që kjasht i te! Që kjasht i te! 70 erë ka më t'arit bashkë më rogën! Kljum! Shka se ma kabinetin! Shka, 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 shka! Shamazanin e kunarin! Shamazanin se s'pëndu mini ma kang da ashtis! Qëpa tekst i mukit? Kokonan! Rët! Qo, qo, stop. Po, pepe, pepe. Haj. Haj. Si e normal. Kërë një matë mjetë e këmonës. Rejtë, për 5 minuta kënë shtafën ma për në zyre në altë. U kry. A, kry? Po, po, po. Qashtë bes, a ki fol me zymeri një mërinë loshën? Po, vesa fola, kryetar. Loshë u shku me mjellë flokët, e zymeri me i mërinë u shku me zbardhë u dhamë. Aramen. Qyshë, vëlla. Basë të kanë gjetë, a? E? Për bes ka me qitë për punës. Majmë e që pa thamë. Majmën, bësë Njonën, për shambull, e... Belma! Belma! Darda, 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 darda! Dëshme dit kër është ta manë! Ku janë shko? Në dëndë fiks në Prishtinë. Prishtinë! Qysh pjev janë marë? Ha? Qysh pëse? Një zjallë në mirë, s'pë kanë dhamë e ka fshu bukën i pisbardan një nëndë. Ha? Tak, për 5 minuta kemi ju pa, hec! Ja, ja, ja. Ha? Gjene, që më duhe me kujtë të shka? Ha? Qu mësë s'ma alen me po ditas me bollion, qu e iso? Bes, bes, kape, kape, baba një fatë, baba një fatë qëto, qëtë në portal. Kryetari Lëmirit hapë dhe në fiks Lëmirë, hec. Jo, jo, zëtë ja që fëm falë, nuk me me vullajmë t'ilo në rrenë, është rrenë e madhe bile. Qëtë më i te? E qëka dhe mjë thunë tani njështë dhe kur t'vinë me u kontrolu për dhamë?
Ma i këtë lullë mirë i pa dham janë, asa ke këqyrë ka goja kora? Qam ka vit goja, asë si ka më këqyrë, jo. Jo, me pëtin, këtë lullë mirë një goja dhamë së në banë. Një janë e të të mja marë teqin, tjetër të të mja marë sinusit, tjetër të budalës, tjetër të kalit. Këta së, që nana është këta, dhe ditezet, me një par dham janë janë. Për besë, po da shkemi marë me shtinë një shfepsë, me dizefekto. Mo, se shumë disgusting, mo. Ja korë me një dasëm që njënë shkutër jetë. Ja korë. Më najna kam fukar alda këtë madhë, po deshte zotë u bëna kretari komunës e hecëm pak. Pa ma një fatëm, ma. Ajde. Okej, okay, fatëm po ta bëjë, zotë e ashtë veç për lajmë nuk të garantoj. Po veç për ajde e kapë dhe në të fekshë. Qashtë. Shumë një një. Keshë Dhe shnatë. A për nalë? Te për në mirë, që. O kri, pashtu e, o kri. Marë du të mirë. Marë. Po vinë faturat komunë për lëks. Katastrofë. Ti bile zëmerë. Këtë dhamë të kalpë të kje. Hitch tak, gal karet. Zimer. Ha. Ai kimi zbor do mira. Ja gna zbor po të kallzoj drejt që na knoç. Po s'pona len kë kë shejtoni mu knoç. Ha, shëherë me Prishtina. Shumë i madh bile. Ke smert na spaz vjetë që shto kam e bënë lëmirin. Një më apo thua? Pa për pes. Hajde. Zimer, ha. Ty shkënuo të bëja konga me kërë se unë s'këm posë të pasë. Nëmja, nëmja, që e shkel me kome, nëmja, e po më përzinjet ka pak, po kështëm atë parë muzikën e mojme. Prit një nëran, një ka një akri me hikrej, haj! Reja, vërë shkine s'ma në shenime. Ti bes për ti moj. Anima s'maj. Si pas listës i pari futet peciva. Kum, qëfar e emri? A pecive kë emri në? Pa gjëna, peciv. Kër ka emri registru, pa e vetë o ka një pit. Qashtë e ka registru? Gjëna, hajde shko. Peciv! Po hen peciva, po bujone. Hajde revolucionare. Kryetar. Pa. Nga. Hare po folëm si burrat. Pa qësh me falë si burrat je qik? Shut. Nga. Unë e qitë projekt e du të krynë. Mua më ka që u zefe, kështu që ti që tash ja bani tek aty që kjo është e kryna. Po, bani një tek që të. Nga në kryetar. Unë si vjetë hi në vitë parë në një ridekë. A Samir, bani Shamir, a të Samir me kri shkallar, kur sa van? Shuj, më së ndërë. Me le të përja. Amo, unë e parët nuk i kam. 4 vjetë e para si student, unë e ty nuk të ngu që herë. Dhe me thonë, ti ki ko mu zhvillu. Hajde përsëre të qka thash? Po ti the që dhe me studiu juridik, gjë që unë e përkrajnë shumë, edhe që nja 4 vjetë për mi jepë fare për më zhvillu. Qashtu, kasa, djalli mirë i bave kërëtarë. Halveresh. E ty pëse pjallan bëllë dhe qështu? Vetë i kam qështu. Aha. Tashti, nga më kërëtarë. Pa. Qatë ditë që ta kryu në shkollën. Hajde, jepë jallë 2 vjetë, master, doktoraturë. Qatë ditë që bëna unë gjyqtare, ty ka më t'i dhonë 70 vjetë burgë me ato. Jo që na e sakë, po t'i e pis, t'i e i trash, a që ashtë? Pak, po, valla. Qashtu, ti e si një fmi i trash, a po? Këtë qenët për dirë. Qashtu, a një ju trash, do ki kështu si t'pa fajshëm, po ma pisa nuk ka. Besa t'kisha rrugë njëherë tullë në kry, para kejtve. O, valla, i besë kemi tullë qëtu se dhe t'kisha për këra. Nga më t'ashti. Pa. Që këj projekt ka me kushtu 330.000 euro. Hajde, jepja 320, 310, qatër, a u kry? Pa. A ka izëm?
I sa vjen për zotit. Edhe që cikën që barbin e du për vo. Opa, u kry, t'fala Zefit, Antonjes, Nikoletës, Palit, Paulinit, keve t'fala. Kako t'hange drejqit t'u. Besh këtë di me t'alip dorën. Pa që ke miro ka qëfar babe ka kjo. Koko në kja dreq, kej dreq, kej ka drisho. Do t'me myt, me qëtë në rejt me myt. Jo valane nuk u dzaj se këta janë shumë vit, 100,000 vit janë. Koko qafta me në marë, thërë tjetërën. Pe cif zënjë lau? Këtu? Hajde mi sjeste! Hajde! Që shije? Zhuëm kryetar, zhuëm një farsh, zhuëm e mrena në kryo, shtim të në kohen dramë teatri, hotelo i gjënduar kryetar, intrigin, familje, si farë zhuëm është, edhe si nëzet kryetar. Jo mërë për nëzet, sa problem, me si me smenje të kant. Zhuëm, opa, jes shkoj, edhe lepi, jepi po, Hamilton e murë si vjetë. Kë shfitaj? Hamiltoni. A i shesh pesh gartë të gara? Kur të më kapë qështu si një farë, si në zetë kërëtarë, si temperaturë më kapë qështu ka njerë. Pa një thërëm e hejë këqyru në bastë, në jam barak, veç jam ma shumë jam barak në gara tërkaqa. Ane, të tiri. Nga, për qivë, po më do të në na jote në makrin një ponë. Po ke që njës të më abejte, pa më duhet nona jute me makri një punë. Pa që shto me kam i thanë? Ma bot bre, ma bot, bëhu një pak politikan. Ho me së më shëllat shumë e dione, nga, peqim, i thot tjetë së razë. Me arë, ku mu me apliku për një tender, ja ka rejo në tenderin, sa më problem, tani, kur dalin paret, e mera një shumë simbolike tjera për një këthen mu. Nona me apliku për tendera? Ha? Po? Asht një ditë shkollë se ka për kretarë nëna t'i e njëtë nëna. Pas t'i s'pishaj gërat për një me, po e përshaj vetin. Nuk ka lidhja, në lidhjen këtu, ne kena kryu këtë pjesën tjetër, të t'vishti t'i pjenë dokumentat, edhe e registrojmë dhe kryu t'jeme me sene. Opa! Rosh në radar. Në të t'i këllik, ka heni ljosi, heni. Pa i shkua për lidhje një zetë të redhjë, sa do fëtë më? Haj se s'prish punë, nuk ka lidhje. Fëllë një haqë, gjithë shpejtë. Për sa, para është fjallë e kryetarë? Po është fjallë për 250,000 euro. Bashkër dëmanë 20,000 e merë në najote, tjera të mi këthëni mu. Se kështë të foli me polisë, për sa ke fjallë e dëmëdo 20 me pagu? Sa të dorë, ha? 14 ma vëllë. Hubon këllë? Falë, kryetarë se... E pa ta një punë vëllë. A kryte? Po, e ratë. Se më thëtë më spengoj. E ratë, po. Mire, po pa jam që ka luftu për këtë venë, kryetor? Që ka derë gjak për këtë tokë? Ha? A i ka ratë që mi këzu në momentet historike, edhe më përbese që është një moment shumë historik. O, nuk di këta e netit, miro! Nuk di jo bush, ka mu këtë tek që gjysore. Lem ratë. Që e një mesaj, Gjogjës? Që e shprejt? A, pas ke vendosë me vjallë një 230 vjera, vëra. Ja, është të peqivi, ja, s'ka këtë vjedhje. Këto ne do t'mi këtë të pare në komunë, mënyrë që na me dalë si komuna që këna kërsy ma shumë ti. Aha, oke, ani, një 100,000 për nëllën për veti, një 20,000 në anës, edhe pjesën tjetër e kursejnë, nëllën komune, ha? Këqërë, nësë si komunë ty mëna me taklu një rukje. Një ata krymë. E, dhe ti ki 20,000 dorë, e ki rastin, më se hëpë. Shkon vje me 20,000 euro? Shkon vje me 20,000 euro, së qatë dush më nësë me hapë një fermë. Gradualisht aplikon me grandën komunë, na zdo vetë ty të përkrahim, edhe visë ku ta shë vetë të shqitamen. U kërë? Veqërëm i këti parët, më së mështinim ju njek me AKI. U kërë? E, qashtot, ne shkroj pra, u kërë? Në shkroj, jetja. Lëdzoj e mirë për asë me në shkru. A, e lëzove. Më falë, kush është taj, me kom po fojt. Shoj se ka shkel në shorë të lartë. Pa, po se i besojnë, ahti bizin atë, po, mërë? Ha.
sa mirë, o këri, ani, përgzimës, përgzimës. Faj një, specim, hajde. Kada ka dale? Kretor, këti thënë që i ka bo se hire ku nota e vetë për mja morë pasurin. E kanë re, këto kërë konë në shtri e kanë pat lajis. Tre mujt dit e kanë mojt i kur doshit. Me dhe se di, këti e gjemë. Unë kretari komunës, ti budalis, kje e zbet. A ti ti ka shkubi mjallë flëkt. O nuk e di. Do me thonë, qa që shumë një të vjellë, sa që po tut nga ketina me shumë burë. Fa me se përshërda shumë. Për me vjellë të shumë bë peshkimallë. Po pra, e për më bë peshkimallë të nuk ka një s***ane. Që të s'ki jakë t'i djallit, kryetarë, më sa rëmi në lënë se dëmëm të rënu? Po, i këm lënë, ba, cëta ti këm lënë, vësi në ti merë, ana shika. Okej, okay, edhe me atë voglin kujdes, kryetarë, se nuk janë hishtë mirë, thad, në të syja s'më s'ka më në këshyrë, në shumë të këshi, të atë vëzlit, të atë këshi, të katastrofë, më se këshyrë në syjë. Ani, ani. Kam në shkuj që atë? Që është kjo? Që ba qka është kjo? Kap me shkuj që të edhe në në stani dalin të da pare në gjërë logari, si peciva, s'kap me në shkruj? Jo, jo, mami, jam s'pra në anëve në shkru, me buk si sene. Mami? Pa i kurit me i ti mami? Kur i kina thana në mirë nanës mami? Nan! Qish mami? Nan! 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 Kap në shkruj? Me bëgjeve në shkru palkona jo këto. Në shkruj ti? Pelena të këmë në zëj. Pelena! Pa vëlla që unë në venë, në shkruj. A ta këthej këve qërë? S'pa ma këthej në bendin, për ma qërët. Kukonon, sa shukre në vëjpe të. Shkojna me tjetrin. O, ku jeni shpje që një kamë vëre? A në dhoj tani jo po dhezni. Ku mos me dhez se cili ma budal se tjetri, a? Që, kryetari komunës vjen me voj ka mare ka qinë vend tuk. Tak. E o kryetar, seriosisht? Po që t'hun, ke pas një voj edhe pak ma t'mallë, me pas, ke pas një tre gjesht, va? Që shjerë e që? Mirë, me ma mirë. A je mirë? Mirë, mirë, mirë. Që shpa s'ke në pëllët? Pa mirë, me mirë. Po i të. A pa ljadash? Ja. A pa den peshkem? Po, po. A po në zana i sajnë? Thele për e rëgjën, të e këna dhe një rast. Shkëve. Rëq, a servisëve kërën? Po, po, mirë, mirë. A po banë mirë? Po, po, jetë. Vallaj Berest, kësha thana man, zamasën e fej herët. Më si birë ka mahala jam, se qëfar brit me pipvana ti ka detit vëtë zëti a ere baft, sa zhurë me në banë. Rruju ka pak. Ku bo, bo, ku bo me. A në req, këto jetë aqysh për qëka në req? O lë ngritja, o lë ngritja, o lë ngritja. Nga req. Na si komun, ina të e ba një hapje të nderit. Fale më i mund haus. A krejtë të reqë? Po, po, po. A mujna? Orto. Ani, falem njerës. E, regjina të e ba një hapje të nderit. E... Shkruj ben ojtë, shkruj fitë. Kare në vojma bore në gjemiz vëq hajtë. Kare në vojmë krejtë vëq hajtë, të jaman. A mujnë a reqë? O, vazhdoj pëtar. O, ba. Na reqë që na të ba një hapje të nderit, edhe përna do të nana jote.
O në gjove pak nona, o në gjove ka ma gjerë me kaptit. Në zdi që shkët për delë kretë për venë që t'ja kjashle. Hajde shkët. Oreq, arrojë në laster. Po. Vështë për dëmë edhe vetë, pse kërë? Ola, majmonim të shtu i harashëm vetë jam. Vetë të shtu i harashëm, kërë bili, t'ka të edhe i punë. Pa? Në dekë gjyshës. Të varrosë gjyshën, dojë si pështoj gjenazja pëjdore, e rasti keqë, e o tëtë hojgja fërtë, kërë jam shu në gazë. Ollë nuk më isha menat vetën dherë sa gupe hangra një guri kryp fërtë. Tani, një dy javë ditë patë në babu ma hek gurin për kreje pak atin që ku kërë qashtë ajo. Ha që shë, e ke thy gurin, që shë, që shë. Së ta këthe hëllë, ha? Ja, asë për ma këthem për më dyket ma ka bu blëk. Po në ma qëfar gjëmatit ka ty zëtë herë baftë. E ngarëq, edhe një herë. Ne kemi dëna me ba hapjene të nderit. Edhe përna duhet njëra jote, vishë bima në në komonë. Ha, falberesh. Qysh, së falë me nanë. Nana që t'ka lindë. Baba, tjerë din majmun, më patën leqitë. Patën qitë vi shpije krejqë atëherë, edhe më patën qitë në gazeta e ke po. Bashën vitë dytë bilin në ekonomie këm konë të studiu, kur më qëtë në gazeta dhe hori më patë ba asajri. Edhe tjerë din që unë nuk jemi në nës temë, i tezës jam. Adin atë kohë që i bëshin të falë ndrimi, është ja falë që një anë tjetër që s'ke shmi dikosh, 16 i këm pasi, së dhe mojnë menë, kur më kanë falë të tezja, teze, non, teze. A normal, bareran, bareran për familjen, ma mirë me hek. A ke kesh edhe atëherë që është? Po, gjithë këm kesh unë e për krejtë që jam linë, që është të kesh e mbalë. Je për, rejtë, ajo shumë se vapa, dhe se vapa me shti di kanë me kesh. Në nga vispe bëjtë me ditë pse ti kesh, në është mi knasë, tanë të kesh me ty. Vërë, në hareshëm që është e kam rafë, nuk më rëzillë në hirë. Ja, ilumite për vete, ilumite për vete, nga rejtë. Kështë që majmonë, nëse dënë me hime teze, adin, kre për kry kështë me ndru, rësht jam, rësht, adin, të mushit qëto, kre ta mushit, teze. Ja, ja heqë rejtë, u kry. Po të mua? Ja, falim njerës. A, me konkuruën a ju? Po të anëhen të e konkurat, pa të po. Që majmon, që tu për shambu i kiji 30. Rejtë, bëllë ma për e zonë zotit bëllë, ma se s'pa pritaj. Haj! Haj. Shimjom. Po kërësha dhe pesha. Për mua bat? Jo, për mua e pa. O jo, për mua sa hape që mua më të idu? Jo, pëse ki po pasohet fëtyr. A, nërë. Shmer. Kështë një avot kërjetarit. Po, në? Kështë një avot në dojnë? O jo, jo, zimër, to votë. Ha, mund, zimër, pas në mund, unë kërëtonë. A o hi nga i spanzara ku i mure të po? Ja, zëme, s'ka hi. E ku i mure? Të mija t'jan. A, ani. Kjo s'me të kredon po bojna po, na? Unë për, a ju edhe pak në da. Qybe s'pje vjen marre? Pse? Qybe pse, qybe një shkumi s'bardhu dhant? Tere, kredor, kejt lën mirë edhe në të sarit. Për në shkelin kjerët natën. Thash t'i bëjt borë atë që mu t'duk, në asfalt, mos më nashkir kjeri. A vë t'pëlqin? Pa, më brezime, më zbini për s'ty në shumë, manë për s'tërmi në manë qaf. Imre! Pa! Më t'ire dhe për s'kryetar. Ashlajf. Kje bërja kartëri? Atin që zbano, Imre? Ati që në menë qaf, Imre? Ati që dy kujtë në mi a tha komunës, dy kujtë! Ani në shes. Për në bazit me shetë!
kem qepel na pak me në gjy. Pa mirë bez gjemer, pa ti a i mjella flak vet. A i mjella. Pa i mjella. Edhe kushet e to i kan mjell. Po i kan mjell valla dhe mbëll mirë ju kan morë mi po ku ku që shën po. E me po e fonin zë njët, ka lëzua dhe ma. Ta shë dhe mi zbardhu shëm bez gjemer, shëm. A pjo do këtë shëm. Ja, ja, se o shëm ase. Po doju kryetar me hek syzët me laser mi bo syt. Edhe on, edhe on. Që shto kanë gjithke, si për këzem, si për edhe nëmë, për që shka që shto, një qere. Edhe sot kë poskojmë solarion. Qa është kja? Morozit. Ndete, ja? Ju bre, jë nda si buret borda, kërëzit e njerëzijave në këtë dimret. Pash, zëtin arështë që kja patriotizëm. E jo, ama, kërëtonë po kemë nevojme, pëllim për shpinjë, pëllim për drupe, shpinjë. Nga një. Qëka një të ba? Po të alim kryetarë. Më kënaqë. Nga një, lëshën nuk është të. Ka shku mi mjallë flakët. Isha da jam e tjetër, me jam mjallë mjeshnat. Me jam atë zotit. Shtë që imre, ty pët nga kaj për postin e ti, dhe sa ta vjen lëshën. Urime. Faleminderit, urime ty, urime kretë Kosovës, ku me bo mot kryetarë. Lëmë, shpjega e detyra që kam i pa? Nga, në foqën zyrtore të komunës, dësh me hop një aplikacien për grante, dhe me thonë thirje për aplikacien. Zdi. Unë e bëj. Ani, unë nga theve, prama se të e bëj. Be, dhe ashtë jetë, është të detyre, kap në shkë, po e me. Ku me të bërfështë? Shëve qik poshtë. Ko shë unë për fërë është dhe? Kebre një fështë. Qo bre qo? Kja të kënë hini? Ja. Se vi që vime në shkru? Na e mërë të fërë shfërë është dhe? Eta f***. Ishte në mërë në shkërë. Ku me të bërë? Ku me të bërë? Që të ke? Qo e zume? Ku me bre? Ku me bërë? Ja që e bërë? Hoppa! Që fështi! Aaaa, gjeta! Po mirë, në morë që e gjeta. Shëqe, imre, ka për shkull që ta. Hajde! Qësh, ta e shtemi në shkërua? Jo, vëse po përzim të shkrimit me të shtypit. Asi vetë. Zimer, që shuk jemë që shbanë parët? A, këtonë, mirë ishko më në një mua dhe njëre më në më në gjyë bakë, nga më. Posh, zhinjën e nënë është të ka dhonë. Posh, gjonë e dikë. Posh, kënki, posh, tukën që të monë. Posh, zëtën, që më jemë së të dy kompleta me vu. Mere, be, Zimer. Eri. Shumë valim njëre zgëtorë, se zgëtorë soma shumë a mirë. Edhe, zgëtorë, që t'kramota, më majhe për. Hec, zime, hec. Honda, ma dhe s'to. Zime, me se shkatë. Ma se presh për pak, bre. Qumë, bre. Mirë dita! Pende keke së në mërë. Je valaj kur zbesaj që me ta. Mirë dita! A, këku, së në mërë aske. Qere. Asë në zafë si ka shtë i asë kërë gjahit. Hajde, rejtë! Që më gëmë, të teze ki, jo? Qafte, të lëmë! Të lëmë! Mërë një pikë që të... Mirë dita, që revolucioni. Tlëm, të falim nërës. S'kem qare për edhe në kësajna. Shka kështu ja kama, hajti. Shami. Vër, a u kry? Po, kry nuk kama. Hajti. Meri që to, do të mi gjënë bëllak. Edhe shkojna se pas planit atër që preqanit. Qka po do me bo? Pare. Pare me pa. Vër, e dite, hajde.
Falim neres! Bes, ërna t'lutem! Po dhe posët e balje? Bal, po të qesë sytë? Sober, amë në kryetare dhe kështë nga vëmendje se kjo koka obligative, që kështë është to? Ja, së heqë! Qërë nësi si i t'imejle? Gjishte! Që gjishte! E amë më sonë tani edhe ato me shti me në kryen, me në zerë. Qërë me kryen? Për dritare. Me fati të një. Bukurasha dhe Besha. Unë jam Bukurasha. Ja. Për mu e pa që është burë, jam Bukurasha. Pa ja për mu më drejtë të tja dhe. Hajde! A për jeshe që të gjithi që përshkëmën? Me në gjyë bak, ngam. Posh gjinin e nona që ta ka thonë. Posh kon ki. Posh gjon e dik.